Partitë politike garën e si vjetë me zgjedhore do t'a filloj në shumicë me kandidatet e ri për deputet. Dy subjektet me të mëdha politike, PDK-s dhe LDK-s, në këto zgjedhje do t'i mungojnë disa nga figurat e vjetra, dhe kjo mund të ndikoj që një pjesë elektoratit të ju humbet. Zëdhënës i LDK-s, Arban Arbrashi, tha se aderimet e reja japin vlerë të shtuar LDK-s me bagazhin e tyre profesional. Kemi të bëjmë edhe me një proces dhe temi tani të kushzuar, sepse ne kemi hyrë në koalicione parazgjedhore me disa subjekte politike. Kemi duke folur për Aleancën Kosova e Re, Alternativën dhe Lëvizjen për Drejtësi, dhe më thonë ku është kur lista originale LDK-s që ka qenë 110 herë, tani është ra ma poshtë, dhe kjo ka imponu gjithashtu edhe balanci gjinor. Prandaj jemi ardhë në konkludim këshilli përgjithshëm me një listë e cila po mendojmë që është konkurruese dhe listë fituese. Patjetër se ne kemi respekt për gjithë ata që kanë kontribuar dhe ka forma tjera të angazhimit në politikë dhe për gjithë ata. Kurse Albolena Azion nga Lëvizja Vetëvendosje deklaroi se njerëzit e ri, të cilët ju kanë bashkangjitur këtij subjekti politik për të garuar në listën e deputetëve, kanë ardhur në saj të programit të saj dhe jo të pazareve politike. Ardhja e këtyre njerëzve në Lëvizjen Vetëvendosje është një vlerë e shtuar e Lëvizjes dhe natyrisht e fuqizon edhe më tutje Lëvizjen Vetëvendosje. Pra, lista e Lëvizjes Vetëvendosje është lista më e mira që ka mundur me pas ndonjëherë një subjekt dhe e njëjta përmban njerëz të cilët kanë guxim, që kanë dije, vullnet dhe të gjitha virtytet tjera që mund t'i ketë një kandidat. Albert Krasniqi nga KDI deklaroi se partitë politike sjellin figurat e reja në subjektet e tyre, në mënyrë që ta përmirësojnë imazhin e tyre për para ndërkombëtarëve. Potencialisht votuesit, edhe nëse nuk i votojnë këta kandidat, mund të zgjedhin të votojnë për subjektin politik, pavarësisht pra nëse nuk zgjedhët ose jo kandidati. Me gjithat, shumë prej këtyre njerëzve, cilët janë matë vjetër në subjektet politike, janë në avantaj më të madhë, për shkak se kanë një rjetë të njerëzve, kanë një bazë të votuesve, dhe besoj që këta prapë do t'jenë më të votuar sësa këto figurat e reja cilat rishtazdiu kanë bashkangjitë partive politike. Kujtojmë se partitë politike para zgjedhjeve gjithnjë marrin figurat e reja për të synuar rritjen e elektoratit të tyre.